Në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës është organizuar promovimi i librit poetik të aktorit Edmond Agolli i titulluar Psheretinje Fiebari. Sipas kolegëve të tij, këto poezi janë përfaqësuar në një impresionizëm poetik të hedhur në letrën ndër vite. Në këto poezi shfaqet natyrshëm, sipas poetit Agim Bajrami, vlerat njerëzore të autorit, si dhe qëndrimet ndaj kohës që jetojmë. Poezia e Edmond Agollit është e veçantë sepse më shumë i gjen autorit sesa shkollave poetike me të cilat operon poezia shqiptare sot. Vëllimi poetik Psheretinje një fije bari është një vëllim me poezi impresionuese në të cilat autori ka hedhur përvojën e tij ndër vite. Është një vëllim në të cilën autori shpërfaqe natyrshëm vlerat e tij ndjesore, kujtimet, mbresat, përjetimet dhe qëndrimet e tij ndaj kohës ku jetojmë. Libri poetik shquhet për një gjuhë të pastër, të pasur, për një metaforë të veçantë dhe qëndrime polemizuese ndaj realit shqiptar në cilin e bëjmë pjesë. Sipas kësaj poezia e Agollit, çfarë të veçantë ka? Poezia e Agollit është një poezi e veçantë, një poezi në cilin autori tenton të shpërfaqë veten e tij. Është një poezi që më shumë i ngjan autorit sesa shkollave poetike në cilin sot operon poezia shqiptare. Shumë kolegë të hershëm të Edmond Agollit, të viteve të tij si pjesë e trupës së teatrit Aleksandër Mojsiu, sollën nëpërmjet recitimeve pjesë të zgjedhura nga poezitë e vëllimit Psheretinje fije bari. Skena është gjëmim këmban, që gjumin më ka lënë zgjuar, motivi i gjithë jetës time, si dritës djeli e praruar. E sa role kanë në trupin të tim, nga jetë kanë krijuar. Diçka nga vetja u kam dhënë, nga shpirti im i shenjtëruar. Të gjithë diskutantët vlerësuan nivelin cilësor të poezive, të cilat përfaqësojnë një përvojë të gjerdhshëm plan shijesor të autorit, kulturën e thellë që e ka shprehur nëpërmjet tyre, si dhe talentin e veçantë artistik të njohur tashmë në Durrës, si nëpërmjet skenës, ashtu edhe të librave të botuara. Në këtë takim u promovua edhe libri tjetër i Edmond Agollit, Komedia pas fejesës.